Në Tetov është mbajtur panairi i punësimit që organizohet nga Agjencioni për Punësim në Republikën e Maqedonisë. Në këtë panair kanë marrë pjesë edhe shumë kompani të njohura tetovare dhe institucione nga qyteti i Tetovës. Me këtë rast, zëvendës drejtori i Agjencionit për Punësim tha se në këto panaire qytetarët kanë mundësi të mirë që të gjejnë punë, ndërkohë që edhe kompanitë që gjejnë punëtor. Siç jeni në dieni, në Agjencionin për Punësim në vazhdim aktiviteteve të kaluara, po edhe tani është aktual panairi për punësim. Siç e thash edhe në fjalimin, ka filluar nga 18 maj dhe do të zgjasë deri në 15 qershor, dhe ne do të kalojmë disa qytete në Republikën e Maqedonisë dhe sot tek radhën Tetova. Dhe nga të dhënat paraprake që kemi ne në Agjencionin për Punësim, kjo është cikli i tretë i panairit që organizon Agjencioni për Punësim. Dhe nga të dhënat nga dy ciklet e kaluara, diku mbi 3000 persona kanë gjetë një vend pune nga panairet e kaluara. Pjesë e këtij panairi ka qenë edhe kompania Ekolog dhe shumë kompani tjera ku edhe qytetarët mund të gjejnë punë. Thjesht ekologu çdo herë është i interesuar për kuadra të ri, të mirë, të cilët kanë njohuri të gjuhës angleze, meqë e gjuhën angleze kemi edhe si gjuhë oficiale në kompani, pasi funksionojmë, operojmë në shumë shtete edhe jashtë Maqedonisë. Njohja e gjuhëve të huaja, njohja e programeve kompjuteristike, Excel, profesione të ndryshme, zanateve të ndryshme në lëmin e kuzhinerisë dhe në lëmin të mirëmbajtjeve, janë të mirëseardhur çdo herë kandidatët të aplikojnë. Edhe unë ju sugjeroj të hynë në webfaqen e ekologut, aty do e gjejnë e-mailin për aplikim në atë pjesën karrierë, edhe lirisht mund t'i dërgojnë CV-t e tyre. Nuk kanë munguar edhe institucionet arsimore të Tetovës, pjesë e panairit ishte shkolla e mesme tekstile. Ne jemi nxënës të shkollës së mesme tekstile. Shkolla jonë na ofron drejtime të ndryshme si drejtimi i dizajner interier mobilje dhe prodhimeve industriale, tekniki proceseve, tekniki kimis teknologjis, teknik ushqimor, tekniki proceseve, tekniki konfeksioni dhe tekniki dizajnit të veshjes. Për ndryshe, kjo është hera e dytë që në Tetov mbahet panairi i punësimit.